Afrohu pak nga kamera, si je shumë larg, nuk duket çka ke në lugë. Nuk duket çka ke ngoj, po hajde çikë. Isha më të me gjithë vezë, vari, vari. Ik, Të bëre, vlla. Ku ti shoh? Ore, i këtojni... Ri këtu në shët. Ore, Klevis, hajde këtu, o vlla. E mbylli. E mbylli live-in fare, o vlla. Ore, e mbylli, o vlla. Je po ere çuna, unë ja gjuajta afionin ai se mbajti dënimin, tani qysh i bie? E kemi ne fajin? Ka dalë fare. Ere, dëgjoni një sekond, dëgjoni. Valla, ja ka qiro me gjuve. Dëgjoni një sekond. Unë kam për të thënë një gjë të paktën juve që rrini dhe këtena ne edhe na klevisi. Tani unë s'para shaj në rrjetet sociale, po u qifsha rob të gjithëve ju që na shani te live i klevisit. Edhe Po, vini që vi kena pastaj, ne? si te unë, si te Babalja, si te Fabio. Nga i pari deri tek i fundit se ne bëjmë shakate qyfyre. Robte motra të gjithë juve që na shani të andej, se po shikojmë me telefonin tjetër. Rëp të shpis, ai si na shoh, shë të ketë fisi. Po profesor, iPad-i, ai u bën e bllok, apo? Dakor. Ai bën edhe screenshot i kemi të patën kur vjen. Ore vlla, tani le të vinë le të ndjekin ata. Nuk ka problem, po ta dini të paktën që ne u shajmë me zë. Ju na shani ju që po kështu. Ju që rrini këtu. Ne u tek shajmë ne, kështu. Dhe vini na klevisi na shani kur ne nuk u shohim dot, se nuk u shohim dot. Mirë ka profesor, jeni se ju jeni tamam skutha, ata që bëjnë këto gjërat janë jo skutha, po si janë intrigante, janë ku dëgjon, janë njerëz pa Ne rrim bëjmë qyfyre. Paguajmë edhe lek. Ju na shani që jeni burra të mirë. Rini mirë ore. Rëp të shpisa fsha. Rini mirë. Shkeqesh me s'kam për të harru. Jo, valla, këto do të qesh me sot ajo me vezën një një dhe kjo tani jo valla që hodhi vezën e qiu motrën. Do ja gjuj një bale. Do jesh në gusht. Po, oni këtu do jem në Shqipëri vlla, mërse të vish për Ku zonë. tha fjalë e vogël për këtë? Ore, Ku do jem? dëgjoni çuna, se ju s'kuptoni një gjë valla. Ore Klevis, Po, te ka- i ka. keshe. Po i ka Allah ças, na lat rahat të bëjmë dënimin. Një sekond, gjoj një sekond, Klevis. E para njerë, unë vetë personalisht që kam humbuloj dhe gjuajta avion nuk po Po flisja. vë më ja. O babale, një sekond. Do të bëjmë atë. Ore, po e bëja dënimin tani. O, valla, babale, ai një ta sekond. fund, Çik largu, O, çik o, ku jam Klevis. ku valla, sika. Dëgjoj një sekond. Unë e humba lojën, të gjuajta avion, nuk të thash ty ika, apo sika, as nuk ta mbaj, as ta mbaj. S'fola fare, unë erdha të gjuajta avionin. Këtë lojë që nisëm, e kishim tek e tek me dënime, unë i gjuajta vetes time 50 euro që mos t'u mbas, e kupton? Ja, fol me Fabio Lale, Tani, se Fabio Lale ore s'të ç'më na duhet rahat, mua ja, Allah, dënimin. tani, gjoj sekond. Mërse Unë vish burrë paguaj në moment tash e shoh direkt. Se humba, Fol me Fabio Lale, paguaj edhe që në fitoj ti ta po bëja prapë dënimin, o, se sa le rahat bëjmë dënimin, o. po. Tani ç'faj ka Po, mund më shumë se bro. gjuajta për Ku vetë. jam valla, se sika. E laje Laje vezën, tani laje 5 vezën, minuta, laje 3 vezën që minuta, the një Rozana se Ku ta gjejmë, dy vezë kisha e theva, unë i po motrës, a e bëra Po muri çuna pisi bëni që i ma. bëni. S'ka gjë, i ke merre pulën Po mirë, kërkojmë po s'ka këtë, ndaj- po s'ka këtë ndaj lojë vezë. që unë harxhova këtu, apo vari trapin se harxhova unë s'ka gjë. Edhe mos lërë njerëz aty të na shajnë o shok, se nuk të shajnë këti në live tona. Qa thua, profesor? Mos lërë njerëz të na shajnë o vlla aty me rope me motër neve. O çuna na Shani i ri, o çuna. Po, po, E, po, po. vetmi të s'ka telefona. Bëni si vëllai që kisha motrën se kushton gjë. Që po. zoti Shani i ri, të thojmë o vlla. Folu atyre i Thoj thoj si stop. ndihmoj mua me tre pikëshe apo me gifte. Po jo të na shajnë ne, ore, o Klevis, Mane. jo të na shajnë Po ne. as profesorin, as babalen, as Po ne po na shani se po shite profesori me adresë tjetër, pa nesër barika. Jo për të sharë, o çuna. Për të sharë më Tani thashë. edhe për të sharë, më shajnë dhe mua vllai, të gjithëve na shajnë. Çfarë Po jo seri, o O, Klevis. o Klevis, ne na Jo, ka seri. jo te vëllai im, nuk të shan njeri ty në rap na motra, rregull? Kështu Po që çfarë të po bëj valla, se s'kam asnjë moderator. Ta të bësh ti, po ti më qif shkockën mua, se s'ke faj ti, po kam faj unë ty, po dakor. Po ti mbaj mend valla, po të kam fshi më në komentu, po të më pështy surrat, mos më hajde të thush babale pse fshi komentet. S'ka moderator, po s'është faji s'ke ti moderator, valla, se si i zoti ti bësh moderator, nuk është faji im, Klevis. Ka thënë profesori, një robi që njëri të dy bëj moderator, ka thënë. Nuk të shan njeri te live tona, o vlla. Ta bëj unë me video të tërë chatin, këtu nuk të shan njeri këtu na nena na motra, o shok. S'ka shans, për zotin, vetëm thjesht Sa bana e Ku ti me ne ti lem, o vlla, po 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 rri aty 24 orë pas të shajt. ka po, jo Pa çat. bëj blog ti shqipe, do të çajmë atë? E të cënohet familja. Qa, pra, audiencë të tje? Tani do lozim çfarë do bëjmë? Ore vlla, unë për vete time tani isha 15.000 pikë, o vlla, ti prishë lojën. O Gesti. Ti zgjidh këtë një. O vlla, bëj dënimin e parë, një herë thoj, a s'ke vezë mo? Ja, gjeta, ja. E ka sa kam për të bërë? unë? Edhe një minutë. Ke për bërë, jo më shoh, ka për bërë 3 minuta se e ka e ka heq o vlla. Qa? Jo, po 70 minuta, e Me rob shtëpie, po Klevis, dënimi bëhet në fillimin në fund, vlla, ti e heq, e- kur e heq s'quhet më ajo, vlla. Se Po i kolla, ti po shplodhesh. ti dënimin apo jo? O, o Klevis, ta shpjegojmë një gjë. Kjo është ideja, që ta mbash 3 minuta, o Klevis, o Klevis. Ideja është që ti ta mbash vezën 3 minuta që të lodhesh, ndoshta edhe të bie. Kjo është ideja. Kurse ti kur e heq shplodhesh. Çuna goca, mos shani iri këtu te live im valla, mos shani iri e valla. E pas e pas edhe i vezë tjetër, ti ti fillim ta kam vetëm di, tani dolën tri. Po hajde, hajde, hy sa vezë ka ai. Mirë është pak ma poshtë. 014 0017 do ta mbaj. Po babale. Kështu normalisht mira pak ma poshtë, se kështu ma kundra. O Skorpion. Mu më ka rënë zakonit e këtij motrës tate, vlla dhe i futa dorën e mora. A ka ndonjë problem të jo? Se besoj se ka ndonjë problem. Në 17 mbaron, di 17 Po, minuta. 17 mbaron e valla. Po shani një kopile. Po Dorian, Çuna, je je je. le u bona shok. Po jo, kjo ishte. Po kjo është do mos i dhëmë ato çfarë çfarë, vari kari. Po mos e hiq në gojë. Ka rënë fikë, o valla. Si po na hidhi Aluana ju 100 Po miliard. Elsa. Na çmendet o valla. Po mirë, po ti pse e hiqe valla, mbaje se Ore Po Klevis, sa më la dua la keq. ke Fabio Lala, o, po si Ore Fabio, lere ta Na çmendi e valla. O Gest. Më dëgjoj pak, më dëgjoj sa them unë një gjë o Klevis edhe pastaj po desh e boje. Bëj na bëj mute neve o vlla të gjithëve edhe rri vetëm për veten tate aty edhe ne Bravo. Fiks, na bëj mute edhe mbaron Po dënimin. mbajnë gojë Hajde. 3 minuta aty edhe jemi në rregull. Ço që klavier bëri unë tani valla, veri që klavier netën. A bu se si lën nama bu. A se bëj çka. Mbaron o prof. Veri O çka prof. të tre, veri çka të. Veri çka klavierin aty. Ai laverin se dëgjon e dëgjon për veten tonë. Po he pra. Ai zgjon gjithë tash, jo valla, flasim sa dumne. Mbaj orën, ti Fabio mbaj orën. Mbaj orën se do na e fusi. Po po në 18 mbaron, di 18 minuta. Fabio të bën me shenja si me mec ktheu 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 ande. Po ta man pa kundra pesh o vlla, se ama kështu. Kështu ma kundra pesh, ta man kështu drejt. Drejt, drejt, drejt. Jo re mirë, po ashtu tani. Po valla Dion, je çum flori, o i ke. Tererere. Ngelet 2 minuta Klevis. Sa? 2 minuta po ti 18 mbaron. Baj lesh s'mund e duroj më, ja, se i dham i dham. Po kjo se mba se mba do të valla. O Klevis, i minutë e mbajte. Çfarë thua? Po hiq para, po ato të para të syhen fare. Por e E bëra Klevis. dënimin valla, çfarë të bëj tani? E Po bëra do me kë deni. Ai lesë, shoh. Gjë mirë, Ku dakor. keni ku ti keni. E di pse nuk po them se gjithë njerëzit këtu do fillojnë të më thonë që si sa ke babalja. Dakor, herës tjetër valla. Kur të bëhet dënimi që do mbahet kjo për shembull këtu, po e hoqe nga goja plak, do të thotë që se ke bë fare, ta thosh prapë në fillimi. Që ta kesh ta kesh parasysh për herë tjetër, se s'po them më tash valla, se u lova dhe unë për zotin. Mirë, hajde tek e tek e kemi lojë. Do më thonë pastaj Se jashtë kemi për si vete. si babalja, se kështu kështu e kanë këta, kupton? Tek e tek e kemi lojë. Streson e kes për zotin. Ore tek e tek. Qa dënimi do besh o Klevis? Tha se njerëz në fillim. Unë do t'jap prapa të dënimi që ta kapësh lekun 20 herë me avion. Atë që unë Jo, mbaj. 20 euro, jo. Lere X e s'los fare natën, natën. Kaloni mirë. 20 herë se qime rodu besoj. O sa? Natën e mirë, lere, s'kaq. Prit, Jo, jo, pritë, pritë, pritë. Ika, ika, natën të treve, natën. prit më se t'jap dënim tjetër unë o vlla. Unë ta jap pa lehtë o burr. Pa të klarinetë për çfarë çove ti? Ke klarinet. Klarinet Pa me të do me verbëri. tani klarinetë për çfarë çove? Ana bere mute-in e shok. Po për çfarë çove? Ore ti ana bere mute-in. Për të bërë meme unë. Ore Klevis, a na bere mute, o vlla. Klevis, ka mundësi ti bllokosh ata, ata njerëz që na shajnë ne se po na shajnë të treve, please. O vlla, s'po të shan njeri, e vlla. Ore një sekond, o Klevis. Meme njerëzit e ven vet klarinetën e po mos tjetë, o Klevis, që ta kuptosh. E ven vet, o vlla. Rri qetë për këtë pjesë ti. S'ka nevojë ta ve unë, o ore. Ne e vem për të qeshur për gallat, nuk e vem për të të sharë ty se s'po të shajmë. As po të ofendojmë. Dakor. Meme njerëzit, o vlla, i ven qa muzike të doj qefi. Më bëri mua E nga ven memen, e ven muzikën e zgjedhin, o vlla. Qa të duan ata? Klarinet, ku ti gjaun fyell, Ka gjë goga, jo, po lëre. ku ti unë qa mundi ve borie, ven qa të duan ata, o shok. Ti qofse do të dalësh, se Bllokoje, të dojnë zotës. ata që të ndjekin aty dhe të të shkruajnë dil, o vlla, nuk ka asgjë, me zor nuk të mbajmë ne. E kupton? Dil, kalo mirë, edhe jem rregull. Çfarë të them? Do të dalësh dil, do të luash los. Është e drejta jote, o vlla. Mos mbaj me zor. Po rob, po kush na shanse tash ne s'po shajmë njeri. Për vetë o Klevis do të gjuj avion, po hun, po fitove, po dola i fundit, edhe do bësh O dajva, lëre çaj kush doja burr, i bëj blok, bëni blok, ose ik atje bëj blok, valla, rri atje. bëj dënimi jem, dënimi jem është kri, jo, Futa jo blok, edhe kur ti shoh se këtu te unë futa blok edhe këtu te unë. Unë unë do gjuj avion si profesori, do lish fytyrën me kafe dhe miell. Do përzish kafen dhe miellin bashkë do lish fytyrën. Do më gjush avion. Po avion. Të cili për vete jemi loj, tek e tek. Pse Atë si pëlqen për si dënim. Se kështu do po mi të bëja vetëm i flas vetë lojës. Kafe dhe Ore, se miell. cili për vete. A do të lozish, o Klevis, a do të lozish po doli i pari ti fitosh të treja, apo do të lozësh vetëm po dole i pari i fundit, si do ta bësh lojën? O Klevis, gjë një sekond. Po dole i pari, do fitosh tre gjëra, një nga unë, një nga Fabio, një nga Babalja. Po. Po dole i dyti, do bësh një dënim. Po dole i treti, do bësh dy dënime. Po dole i fundit, do bësh tre dënime. Zgjidh e merr. Ku po dola unë i pari, do më jepni të Fiton, tre çfarë do fiton, jepni. do fitosh tre aviona. Okej, hape loj, tek loj. Shpërndaj loj. Po dole i dyti, ke një dënim, mbaj mend. I dyti një dënim, i treti dy dënime, i katri ke tre dënime. Ai që deli i pari jep dënim fundit apo? Jo, nuk i bie ashtu, jo. Po dole ti i pari, se ti do t'japësh dënim, po dole i pari e të dyti, e të treti, e të Bane, katrit, po e unë të kupton? qi motrë mu më pidhe, kupton? Më kupto. Në qoftë se ti del i pari, do na marrësh avion edhe mua, edhe Fabios, edhe Babales. Në qoftë se ti del i fundit, do bësh tre dënime. Po dole i treti, ke për të bërë dy. Po Do dole jo, i... ta vi shumë, se do rrezikojmë. Jemi se tek e tek, ai që deli i pari jep dënim fundit apo? Pse? Okej, në rregull, po një, një- ashtu një avion më merr po dole i pari. Një jo vlla, pse do marr tri apo? Okej, në rregull. Ai që deli i pari jep dënim fundit vlla. Po. Po dola i pari, unë një avion do kafshoj. Po. Do kafshoj tre. A, se cili për vete, tek loj, bëni like, e cili, like, e cili, like, e cili, like, e cili. Tre pika, tre pika, tre pika, tre pika, tre E cili për vete, like, e cili, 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 like, like, e cili, like, like, Loj, po çuna. like, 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 e cili, like, e cili, like, e cili, Tre pika, tre pika, tre pika, tre pika, tre pika. Çuna gifti i parë është herë tre, tani është herë tre. Gifti i parë tre, çuna gotë, çuna gotë. Gifti i parë, tek gift është herë tre, o çuna. Tek gifti tre, tek gifti tre, çuna Po dola gotë, unë i çuna pari, gotë, kafshoj çuna një gotë. avion. Tek gift është herë tre, o çuna. O Ati që gifti deli parë fundit. tre, çuna gotë, çuna gotë, çuna gotë, çuna E, gotë. po dola unë i fundit, do më japin dënim pastaj. O çuna, esni pak mos deli fundit, o çuna. Gifti i parë Se tre, cili për çuna vete, gotë. mi japu O çuna është herë tre ki gift, o çuna. Do, ec, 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 ec. Atrobejan. Dobët, dobët, Daj, bruda. daj, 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 Tra do daj, ngel kemi daj. fundit. I po të slot me ile shumë, ka. Po çuna, tap tap. tap. Me ile slozun vari karë tash. Me ti quajt vete si ka mena cepi, gjua se nuk e punë. Jo, jo, jo. E, ja telefoni ti. Pjesë rrova vend. Por i gjuaj Ja, Kristina. I gjuaj Ashtu për si mos zjeru në atë qipe. Mund babalen ose Fabion, ose më duhet. E, po ka ati i pari për këtë. Po duhet, bravo, le të dali. Ore juve do na ndihmoni çik me ile, me ile. Po ça, ku ti gjeu në vlla tani, ça? I bie ta akuzoj tjetrin kota, më ndihmoni çik e vlla. Ka lidhje me hile ajo shok. Vetëm muhabete koti, me ile, me ile. Po, jo. Po na rato, lozim apo ti iki fare ta mbyll live-in, a një ratë me komente ja vlla. Po çuna kemi dorë. Po Mikaela, o çuna. Po çuna kemi dorë. E, e di si është me hile. Po i gjuajta unë Fabios ose Babales, ashtu po. Po të vete unë gjuaj edhe tek ai dhe tek ai. Po të vete Na ime. komentet e ka ai po. Çfarë lidhje ka ashtu? Po çuna kemi dorë. E s'ka as herë dishe s'as një gjë çuna. Unë s'po them s'kam lek për të gjuajtur. S'dola i pari unë që pra si tova që kot. Ju e keni mendjen e ka me ile ky, e ka me ile ai. Se ç'pun kam unë jam vetëm tek Po pull. bëhet loja prandaj po them Vete, se vlla. ishte bëhet loja 40 40 o plak. 40 40 se Unë kena kam dot. unë jam vetëm tek pull. Se cili 40 për 40 vete. bëhet loja, o vllai. Po tek e tek, tek e tek dil me profesorin e tek e tek o plak. Unë them të dali i pari. O vllai, tek e tek i bie, dil me profesorin edhe luaj tek e tek. Kurse 40 40 loja e bukur o plak. S'bohet as ka adrenalin loja tek e tek o plak, ça? Nuk ka sak. Po s'ka valla, mu s'më traj çfarë loja tek e tek për zotin. As loja si do, vaj lesht. Po çuna kemi na një të na ndihmoj këtu këtë radhë. Mua babales. Isha s'le, s'kemi as dorez, as një gjë s'kemi. Po kjo është s'me do të tek e tek s'me do të doreza as asgjë, o kupton. Edhe, edhe këto adresat e Palloshi, e Tuko, e këto janë çuna, nuk i kam unë, se po të kisha adresë kështu, kisha gjuajtur. Po nuk i kam unë ato adresa. Po çuna s'ka na njëni 3000 pikë. Pak mos të dali i fundit pak në vari lesh, mi që s'dola i pari. Po dola e fundit, do më japin dënim pastaj. Jam bosh, s'ka gjë orë deri. Po çuna as një shkput mi pak o çuna. Jo, ore po me ata grekët si e bëra profesor? Ha? Me ata grekët si e bëra, se bëra lojën. Jo, re, qa loje. O gjë ti luanin. Po ta gjuaj, s'ka ku verë. Luanin do ta gjuaj, s'ka ku shkonë. Kush është shumë? Më ka i grek një luan. O King Boy. Do ta gjuaj, s'ka ku shkonë. Kujdes fundin o çuna. Po pra Po çuna mos na leni lojën më në fund. Ku e edhe dreq. Bëni pa follow, thot ju meme ALB. Ore meme, unë të kam bërë follow ti shejtan. Padrino. E, ajo po, drejt e duhet. E drejt. A s'ka marrë Stella me kanashe këtë tani? Jo, së Stella Kanashe është Elbaro. S'ka adrenalin loja burr tek e tek, ashtë. Po, Mikaela, ke marrë dorez. Vaj lesë, s'luhet më për sot o plak. Nuk po, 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 para loja. Jo, që li bëjmë ne? Ai do të ketë tek, për shembull. Çfarë i bëjmë ne? Po qa unë me këtë do të bëjmë na juve, ju prap jeni me njëri tjetrin, se me mua s'jemi, se kur besh me mua ti po për po i gjuaj vetes. E Ore, drejt me Klevis, qenë, një bro. sekond. Po i gjuaj Ore vetes. ti si flet lojës kur besh me mua, Po vëlla, gjua ri këtu, kështu. o Klevis. O Që ti Klevis. s'ri na një kështu, vëlla. Në lojë. Po po i gjuaj vetes që mos të humbas o shok se nuk kam njeri ore, kupton ti apo jo, o vlla? Ja kuptoj, ja kuptoj. Po jo, tani çfarë do me, o shok, se s'po të marr vesh ore. Ore kam dy lojë po i gjuaj vetes, o vlla, se nuk Ja kam kuptoj, njeri. prandaj ikën andej me lesin ti. Ore si ke me Elesi se i kam gjuajtur me adresë time, o shok. Ore lesë. Ka gjuar Jo, i kam. Ore, u po të them, edhe të thash e çfarë, mos u bëj me mua, të thash se mund të humbas, sho vlla, i thash se nuk kam njeri. Të kam thënë edhe kur kam lozur me ty, hajde bëjmë dy tre loja shpejt e shpejt sepse kam njerëz. O vlla, o profesor, ne, si ç'a bëhet? Një orë Po të them unë ty, shok. Një orë ky bën kompletin, vlla, pastaj hapet loja. Prandaj po them nuk duhet që fillim loja vlla, do bëjmë dyshe dyshe, vazhdo nuk jo rrugës pris do bëjmë tek e tek, pris do bëjmë me Fabin, pris do bëjmë me profesorin, jo pris s'kam vezë, jo pris s'kam lugë. Prandaj i them që mërzitesh një kështu, ori kajnë. Edhe tani kam vetëm një njeri që mund të gjuaj po u hap loja që e di kush është edhe kaq, nuk kam të tjerë o vlla. Se unë e di shumë mirë. Se i di i njoh njerëzit o shok. Jo, qa dënimi, dënimi i bëj unë, po dola i fundit. o. Kush doli i Jo, mos fundit? ka dënim edhe, ka dënim, s'ka dënim. Jo, ore, s'ka Do i dënim. gjuaj profesori që doli profesori i pari. Unë dola i E ky fundit. Fabio Lala profesori. Rregulloj Po, vetë me njëri tjetrin atë, ku kam unë? Po të qa dalë unë i fundit, do bëja dënimin. Varja. Çka keni bërë në gjë, si keni qenë? Po rrim bëjmë që muhabet, Kleviza pasuri për muhabet. Ha? Po rrim bëjmë që muhabet. Po iko shi veten, shiko veten o shok. Ik shi veten. Profesor, pa hajde bëjmë bashkë edhe gjuj vetes. Pse si gjun vetes kur bëhemi bashkë? Ti? Kur bëhemi bashkë, pse si gjun vetes? Jo, po nuk kaloj unë. Pse si gjun ti vetës o Kleviz po të gjuaj? Jemi tek e tek o shok. Ta jam Allah. Ora kur jemi Po, tek e Klevis. tek, aq po Po themi Kleviz, e shoh. kupton ti që ai Po vlla, unë jam Ore tek e kemi tek. dyshje dyshje bashkë tani kemi ai po bashkë gjun vetës profesor, o hajde Kleviz. gjuj vetes, jam O marrë. Kleviz, ai po i gjun vetës 25 euro për mos të humbur 50 tek ty, e kupton këtë ti? Troç. U po gjuaj veten se mos të mbas, o vlla, se e shikoj që s'kam njeri sot. Tani për shembull ka vetëm një vajzë, Mikaelën që mund të më gjuaj. Do të lozim dyshe. Mikaela do gjuaj, o vlla, se e di kush gjuan. Po se gjuan 2000 pikë, se gjuan 5000 pikë, nuk e di o vlla. Po kaq e ka mundësinë. Do ta provojmë, hajde provojmë lozim. Nesër profesor. Hajde nesër. bëhemi bashkë edhe bë vidhi gjuaj vetes. T'ja marrim lojën këtyre. ne. Në Ore Klevis, O vlla. Ku lozim tek e Unë nuk jam tek, drejt më për sot. gjuaj o, që mos profesor. të mbas. E Gjë mu, kupton se pse herën tjetër tjetër, kur gjuaj futemi për lojë, o profesor, do ndahen gjërat gjithë fillim, o vlla se është kockë më këtë rrugës, e kupton? ty. Ja fut kot o shok. Hajde gjuj vetës ti thot kur të lojmë bashkë ne. Mirë, mirë, pasaj natën, mirë, zoti natën. Natën e mirë Luis. Kalon mirë. Edhe ti. Roriko Miro. Po çfarë thoi ore? Po ka shumë komplejnë, o vlla, ka shumë komplejnë. Natë për natë, natë për natë ka marrë pikë, natë për natë ka marrë le, po ka komplejnë, plak, ka shumë shumë ankesa. Mirë. Ka ankesa, o vlla. Pse s'bohesh me Fabion, pse si flet lojës, pse o vlla, do të gjej një mënyrë se s'bën që vetëm me fitu, po pritës nuk fiton lek natë për natë. Më të vjen komente, o vlla, dhe edhe ne deshëm ndru që e futëm sot, thamë s'ta fusim një javë, një javë s'ta fusim e shëndet, miru pafshim. Edhe ne do ndru, vlla. Ore na dhimbset mor dreshi, po kujtën se ja bëjmë me hilën. o. E, mirë, mirë. Duhet të gjejmë njerëz të rinj për vlla. Po lere, vlla, nuk ore. Hajde gjuaj ti vete sot ai që të fitoj unë avion. Po po. E kupton? Dënimu mos bëj, thot, ai të fitoj avion harxho ti. Ore, ka logjik këtu? Thoni ju mua, ku është logjika, o vlla? Ku është logjika, o shok? Ku është logjika, vlla? Ka fituar shumë 10 euro i duken pak. Ku fitoi 10 euro se 25 euro e gjyti vetëm profesori, o shoku. Një një balen do ja gjuj unë, si thash ta kom Një falë. balina e gjyti Laçiani, 35 euro. Edhe një atë ja gjuj unë. Edhe njerëzit që vajti dy loja vajti një herë 16k, një herë 20k sa vajti. O shoku, ka fituar 70 euro vetëm tani. Po kujtoni. Prit mos se 70 euro. Lëvizin që thotë fitoi, e? Që s'fitoi ai? Në komentu se çfarë do. Shikoj ringlistën sa e ka, se them unë sa le ka bë. Çfarë diskutoni ju vëlla? Hajde gjuaj ti thotë ai. 100 euro i duken pak. Ore jo i duken pak po. Na ka gjetë shok. Tani ku është logjika? Hajde gjuaj ti thot ai vetes tënde, të fitojmë ti rrajmë ata që të fitoj unë aviona. Edhe të pagoj unë që të fitoj Klevisi. Ashtu t'ja gjuaj direkt Klevisit unë. Po fal, jam më mirë. Urdhë, gjë tani. E çe me bank. E ka 22k ka ringlistën Klevisi ta dini ju, mbas orës 12. 110 Mbas orës euro. 1 në Shqipëri që i bie, e kupton? Janë 110 euro vetëm tani, në ora 12 deri në orën në ora 1 deri në orën 2. Në ora 1 deri në 2, Klevisi ka marrë 110 euro. A jeni në rregull ju? Ju Pa thoni s'ka llogarit lek. ato, pa llogarit ato di lojë që mori një herë 16 Pa llogarit mijë. ato që ka ka qenë ora më përpara, ditën para, se ndrohet ringlista. Po jo se Klevisi 150 euro sonte i mori krejt rahat. Po prit mos se 150 euro janë të punuar djem ndërtim tu lan lerë gjithë ditën e si morin mërë shtëpia. Pa ja fut kot kujtën se ja kemi fajet no. Edhe këto komentuesit që janë E, këtë o, kanë vlla, nuk do, o, ba, Nuk i bën o vlla, i do të rri vetë do ta kuptoj vetë që me ne i bën këtë lojë, nuk i bën me një tjetër, do të rri dhe vetë, o vlla, bëj thotë okay, po bëhet. Ai do të kuptojë vetëm kaq vëlla. Rëndësi ka që kur bën me me këto lojra dhe njerëzit i gjujnë, kjo është ideja, po ai s'e kupton o shok. I gjujnë njerëzit o shok. Edhe sikur mos e gjuj profesori apo unë fare, i gjujnë njerëzit o vëlla. Po ka Po se me logjikën punë o shok. Ka sho vëlla po. Ai pa komentuesit si erdhën shpara këtu gjithë si u bana blok gjithëve unë. Po në ndërtim ai si marr. Po dihet ore. Kurse ata të tjerë atje dalin atje dhe shajnë, na shajnë në këtë palidhje. Se ku çana shajnë hajde merre vesh ti. Se i themi ne bëj dënimin tamam. Po pra po janë kret Po kret kur vjen punë jo vëlla, kur ti jep tjetrin edhe lekët, ato ta bën punën tamam dhe se s'e kuptoj unë. janë kret Edhe po ti jep 50 euro, as 50 euro s'po ti jep. Po po pra vëlla po apo apo është si boshin komentuesit. O, pa ato komentuesit që bëjnë o ato s'kan buk më hongër. S'kan buk më hongër, se ato s'janë çuna tamam e punojnë, ha ja din ç'do me thonë, ha s'komentojnë fare. Po vlla, jo po shani andej. Po po shani pa fund, prandaj u mërzita re, nuk e pata Po vlla, hallin. e di çfarë do, ai do të dozi me Kozakun që do të bëjë me dënime, i dëgjoj njerëzit aty baba bam gama gam, bën ai lek me njerëzit aty këtë në fund fare Kozaku si gjun as i gift, e kupton dhe prapë se ka probleme. Se se ka marrë nga njerëzit, e kupton, është mësuar me Kozakun që si gjun as i pik. Ashtu do ai vlla. Zotin po unik. Jo, re, unë për veten time nuk ka shumë, nuk los me me dëgjuar pikë më. Miru pafsh. S'ka shans. Ai nuk i shikon kur na shajnë, pse i shikon ai kur i thon dila, po ta bëj kështu apo ta ashtu, ashtu pse i shikon ai? A i shikon atëherë. Ah. Thot mirë njëri këtu, fusin na një hallet gjithë thot që tu thoj faleminderit në fund kur mbaron loja. A, shumë mirë thot ai. Po çfarë thoni ju vëlla? Kur ato morën 150 euro çdo natë mor minimumi, po si morin çunat ndërtim mor të thkaj hekur në beton gjithë ditën, për zotin. Ore po çfarë ndërtimi o Fabio, tash i flasim troç fare. Po me na 200 na 300 atë për natë. Rob të shtëpisë po që na njërin ata këtu që punon me drogë për lere ndërtimin, po i mori 200 300 ditë për ditë, unë do jap çfarë do e kari ty. Për zotin po jam dakord. Po si merr dot o vlla, ditë për ditë si merr dot s'ka shans o plak. Mund të marrë një herë në muaj 3 4000 5000. Nuk i merr dot o vlla. Po mos si mos lunë me ne, s'ka më kalos, më ka të lozi. Do lexoj SMS-n tim, po ka ikur SMS atë ku ta gjetësh ju. Po Luan Idriza i ka marrë shumë, a ke pas ai ka marrë pa ne. Pa me copa, po i merret me copa ti shoku im është e vërtetë ajo që thotë ti, po problemi qëndron që ato që merret me copa është ai pronari, është makina që do paguash, e je edhe ti që do jesh punëtor apo ku do ti mund të jesh edhe boss ti çaj je. Ke edhe rreziqe rrugës se mund të futesh edhe mbrenda dhe mund t'i marrë edhe ato që ke bërë. Kurse Klevisi i ka direkt te banka, o miko, e kupton ti apo jo? Futen gjitha llogaritë, nuk futen vetëm i bën apo si bën. Po pra, Je po gjithmonë në rrugë ti. Po ku tu i dal shpirti atij këtu? Po paguash edhe naftën edhe paguash edhe qiranë. Një orë më bëjmë gallat në adi, ku ti dal shpirti? Për më morë 150 e 200 euro sa thot. Vetë Klevisi, ti s'e shpitate. Ditën ku ti dal shpirti? Nonën e babën poshtë për të mbatur e hysa halle ke. E kupton ti sa halle ke apo jo? Klevisi ka rroçkën edhe pykën o shoku. O lere, mos e diskutojmë me fare, fare. Bëhet si doj. Unë për vete time nuk, nuk ka shumë me, unë bëjmë me sot e më vetë edhe kaq. Ne në thartojmë trut në atje dhe na fusin të shara ande dhe i bën sikur si shikon, thotë çatu bëj unë nuk i pash. Ti si be? Po i shok, ne pse i shikojmë këtu bëhen bllok gjithë. Bllok i bëjnë gjithë të unë, ku shanë, ça përmendin, ça thonë. Po bllok i bëjmë edhe ne, valla, po si po. Bllok, o vlla, bllok o të gjithë po. Ikë re babën, ma për këtë janë. Ikë se këta sa më shumë ti respektosh na marrin respektin blë si bëj. Na i pari dhe ki fundit, ka dish më mirë është më keq. Ore, erdhi me mendje tjetër. Edhe na shkruajti, i tha jam me mendje tjetër. Po jo, ore, vlla, jo. Nuk kemi nerva për kokë time, e di se ne kemi nerva, vlla, ne na zjen truri. S'di ku jemi për vete tonë, për hallet tona. Dale se filloi një kjo, kjo valle tropoje, s'ka një tropojan këtu çuna. Po si jo s'ka tropojan, sa duash ka. Pa ka tropojan sa dush tu. O pa tropoja për kokë të plakës. Pse do vi miu? Për zotin o Nik, për zotin. Nikushi profes, mos pishkëlli natës e erdha unë. Bjem djathin tani. E robët aty e kam, po rri. O padrino natën vlla. Rob nuk e di, po kjo varet rropojsh, unë jam në jug e keqja vllai, po. Shumë e bukur, a? Na çon adrenalinën me rob shtëpinë maksimum, nuk e di pse. Di, a di në babale sonë e kërsej komplet të ndesëm. O vlla, u maroj, se mos kur shoh ku kërcen, një herë me këtë vallën maroj fare. rob. Me shumë shumë e bukur. Na na të veriut çdo dasë me hedhim këtë këngën. Vi blosën për natë bale. Këtu është Klevisi vlla. Ata vaj kaj. Na zona adrenalinën. Besoj u Alfred më rëp Na shpirta. futët, na futët në siklet me njerëzit e vëlla, shia Europë. Ne po E bale, bëjmë. Iran, Amerika, Iranit. Kur Në Iran? fund të fundit thash po mbëjnë gjë mu as Babali, as profesori, as Fabio Lala, as Laçani, as njerëz. Tani loja i ka po vëlla. Kur unë bu duhet bëj dënimin, kanë të drejtë ata. Kur humbin ata, më hedhin gifte mua, kupton më? Ju veni i shani kut pa lidhje pa arsye. Ja, unë s'më lozet më, prandaj ju i kam unë këtyre ju thash natën vëlla. Për zotin, një siklet mua kot vëlla. Çdo gjë. E kupton, kur ju kur ja jep mendja më shani dhe mua. s'jam- Po Klevis, po Klevis, për zotin, po flasim si, seriozisht tani. Atë të bëj vetëm një pyetje. Ato Po si komente them unë vëlla, se se komandoj unë popullin, o të keq. Jo, Albania, po, jo, po. jo, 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 Po jo, besoj po, manin se atë. kam- Nuk e kam me popullin, për zotin. Ato Se komente, vije mu siklet ashtu. o vlla, ato komente që komentojnë ti, për shembull, Dilo se ta bëni me hile ki apo ai. Do me thonë, ai ka pa një herë të ta gjyni lule? Ko të të bëj pyetje. Por e tani për të ndihmuar më ndihmojnë mua këta, dikush me tre pikëshe më ndihmojnë. Po, vëlla. tre pikëshe, Po unë po ju them, vëlla, nuk e kam të ka pjesë, ju them që mos shani njerëzit që futen punë. Mos i shani vëlla, dhe po nisim lojë, ka adrenalin, gallat. Jo, Ka dhe nxemje loja, po s'do thotë Një që sekundë. Kur i ka gjë më? kemi gjë personale me njëri tjetrin vëlla, se më Po fusi di mua pse si bën tjetër ashtu? me këta. Jo, jo, s'kemi, E, absolutisht. i paska ra Amerika Iranit, e, profesor. Jo, se besoj. Po, po. Tani? Po. Rreth të shtëpisë që Po, nga po, jo, se më tha mua kush ka lek na përbon nga tërhiq një lek Po rreth të mua shtëpisë. profesori, këtu te live, më thot mua Fabio Lala, po më bëjmë? thot mua Babalja. Më thot mua Ba- Babalja, Do më themi, pyeti te do live. themi. Lufta tretë botërore duhet të Kush të shan ty i Po bllokoj. që do lekët në Fabio, që do lekët do Po hajde, hajde gjej një këtu ti që përdor fjalë apo emra, se s'dua t'i përmend. Hajde gjej një këtu që nuk e ha blok direkt. Po mirë, mirë se po ja shpjegoj edhe tani unë prandaj Po, ika se çuna. më mërzita më ra adrenalina tani do më lini të bëj ndonjë gallat ndonjë gjë. Po unë humba bëj dënimin. o. Bë dy bolloj pas këra. E kupton. Të paktën, të paktën për njerëzit llët, mos shani njëri o vlla. Bëni tre pikë me sa keni mundësi. Mos patët spatët. o. E di që ju vjen keq, po mos shani, mos bëni, se s'ka nevojë për çfarë, se s'po vjen një spashë. Po bëre sikur se ka hapas. Por e lere Klevisi një moment ndaj apo si toka, të bëjmë valla. o, o Fabio. Fabio, Amerika i ka ra Iranit, lere Klevisi një herë keqen vllai. Rreth të shtëpisë mi pas ra duhet më shku me mor lek na përbon nga të kemi lek na për shtëpia se më kërset lufta. Ku kemi lek në bankë ne? Ore po mi sekondë si, si më prita prit një herë Se për. lek në bon ti, a ka bitcoin? Prit se ka pjerë. Ja, s'është bankë, po s'ja fut kot. Bankës, bankës. Banka është ajo. Banka, të kputet interneti. E, Që ti bësh ti atë unë se bën, ku ta futesh? Të qenushit. Që të marrësh lek. Vetëm lek dore bëjnë punë. Qenushi babalës. Kush ma gjen atë Miloshin e profes, please. thot. Ore. Mirëmëngjes o Vëlço. Është e vërtetë o Po, profesor, po tha profesor, tha. Problem ti tha. më bërë vëllai. Po më thosh publiku, po më thosh publiku këtu tani se po i thosha mos i shani. Por i ka rënë me vërtet, po thonë çuna që rrinë në Amerikë që janë po, për zotin. Më thanë që na shoh profesori. Po kujdes ke bongo. Ore, po çfarë bange, o vllai, po ore, kuptoj kjo. Ishava edhe kur po, ishe ti lufta, nuk të hyn më punë lek, o vllai. Gjithë ata persona o Klevis. Për shembull, për Shqipëri. O Fabio, një sekond. Këtë luftë Shqipëria. O Fabio, një sekond, po desh. O Klevis. Thash, unë nuk shaj thash në internet. Por të gjithë ata persona që na shajnë ne të katër që jemi këtu në live të ndryshme, ndërrojnë live sa te Babalja, sa te Fabio, sa te ty, sa te unë, u qifsha prapë. Po bëre sa era ka 5 minuta. Dakor, të gjithë atyre që na shajnë ne kot, mua, ty, Fabion, Babalen, u qifsha pragun të gjithë atyre që na shajnë thash. Dakor. Ka ndonjë gjë këtu për t'u shqetësuar ti, unë, Fabio apo Babalja? Po mos më thani çik valla, kush e ka gjetur lajmin, mos më thani pak valla. Edhe ata që më shajnë ty, edhe ata që më shajnë mua, edhe ata që shajnë Babalen, edhe ata që shajnë Fabion, robt ku t'i kenë se s'po u bëjmë gjë, o vlla, jemi në shtëpitë tona, në hallet tona, në live-in tonë. Ne s'po shajmë njeri, jo shok. As po merr mes më llafe, as mes një gjëra të shtëpisë. As po i përmenim komentuesit fare. E kush e ka sharë, mirë e ka. Dhe Isa Trumpit e ka hedhur. E di o Redion, po nuk e di pse u ka futur. Nuk mirë se valla, se ju na vini në siklet me këta valla. E që janë motrën, por e shoku, po fillon lufta ore, por lërni llafet, ore, se Klevizi ka derezi, o Kleviz, nuk e çdo më lekët të shok. Po jo të gjithë, ai thotë ai ata që na Kleviz, lëre lojën, nuk e çdo më lekët, po plas lufta. Amerika ka 5 minuta që i ka ra Iranit. Ka mbaruar punën. Iku bota në pidh motrës. Tre herë pas ta godit. Iku bota në pidh motrës. Ça lufte filloi? Amerika është zoti pas ka Iranit. Pa pi birrën Stela të gjithë se do filloj plasi lufta. plasi kari për Amerikën. Qeshni, qeshni ju po. Ra Amerika, mbaroi bota. Dëgjova. Jo është problemi se po pat armë bërthamore e Iranit dhe bëhet problem për zotin. Ore profesore natën valla. Se rrugë Amerika për Iran. Jo bira Stela familjare atë shefe. Ma merre me Amerikën, unë jam në rregull për vete. Ça Amerike e bu? Për zotin mbaroi. Si ja motra që na sa të bëj, po ne jemi në përburgje, vari kare. Puti Amerika Iran. Ata ngulën Saddamit. Bira Stela la Amerika nuk ja toleroj. Po u fut Amerika, Koreja e Veriut, po këta. Sa Irani thot njëri e shkatroi Amerika bazat bërthamore. Po, tre bazat pas ta qëllu. E, i rujt zoti gjithë shqipet kudo që janë nëpër botë, për Evropë, në zotë se Shqipërisë, në shumë të Kudo që ka shqiptarë, edhe në Amerikë, respekt dhe për shqipet e Amerikës, ola. Ça t'i bëjmë që kemi shqiptarë në Amerikë, valla. Do të lirë, po çfarë liri e vëllai? E dini çfarë bëhet në Angli? Ora tani kjo lufta, çfarë është? E di çfarë bëhet në Angli, po fillon lufta apo jo? Se s'e dini më duket. S'kanë shu akoma bërthamore. Do shikoni babalen u po shtatë. Çfarë lufte është? S'marr vesh. Atrën pill. Ma bën Allah. Nuk të lënë. Babale në fut shtetet në luftë, kur ka filluar lufta. Spekulime janë. Ha. Unë do iki se për këtë jam kështu. Por e di ça më e di ça më dhimbsen mua. Shqiptarët e mi që janë në Amerikë. Po Amerika nuk ka luftë, vëlla, Amerika ka sundu Iranin. Po kush e kush lufta tani kush? Amerika ka gjuajtur Iranin. Po Fabio, Irani, po, po, s'ka shqiptar në Iran. Gjande S'ka shqiptar në Iran. Dhe plagosur të vetë. Pse se ka raketa me shu deri në Amerikë.